Në jemi kryer dashur mes pas marketingut me muzikën e Florentit. E tani do të shkojmë mes një lidhje të drejtë për drejtë me Biondinën, e cila gjendet në shtëpinë e zonjës Evdije në Ferizaj. Rrëfimin e saj e sollëm të premte në kuadër të emisionit Studio A, rrëfim i cili pa diskutim ishte tejet i prekshëm. Për të gjithë, pas ajo postiera është tregon se sa e vetmuar ndihej. Në ndërkove, Biondina gjendet atje për një shkas jo si kur të herës së kaluar, jo për të folur për vetmin e saj, po për të tregu se sa shumë vizitor ka prit gjatë kësaj kohës, zonja Sevdije. Biondina, përshëndetje. Përshëndetje Adelina dhe përshëndetje për të gjithë shikuesit e studios sa. Në fakt e javën e kaluar, më saktësisht të premtën, e kalume, ne e kemi sjell një storje me një personazh shumë të veçantë. Personazh pra që e kemi zonjen Sevdije nga komuna e Ferizaj, nga qyteti Ferizajt, e cila përmes kësaj historie ka rrëfyer pra vështirësitë e saj, jetesën e vështirë, mënyrën se si jeton e vetme pas vdekjes së djalit dhe të burrit. Por ajo se çfarë në fakt jo vetëm ne si staf, por historia jote zonja Sevdije na ka prekur të gjithë shqiptarët, kushdo që ka pa storin që ne kemi realizuar si ekipe ATV-s, janë solidarizuar me ty, kam pas dëshirë me të ndihmu, por si pritë gjithë këto komente, gjithë këto vizita pasi që ti në storin që ne kemi realizuar ke treguar se je vetme, jeton e vetme. Vetme po, falla, e vetme jam kone, jam e vetme apete, moskull s'kam, kërkan, ja zëtin e kam për mi kryje. Zonja Sevdije, po pas kësa historie, njerëzit kanë ardhë, kanë vizitu shumë një numëri madhë për tyne, kanë pas qef me të pa, e me ndajtë bashku me ty këtu të shpia jote. Si unë djeve ty kërë pashë gjitha ta njerëz, që po të vinë shumë në shtëpi, pasi që nuk të kanë ljohë, me kone dhe shumë vetëm gjatë kësa i kohë. Qashtu, avadaj, mirë, më keni asëja, keni ardhë, më keni po, më keni respektuve, shak kep një pas mundësi, jo. Kini një muhe, zëti ju një mëft, zëti më si hopë tjare bizat, që tërsen s'pët isha me fëllë ma. Sa e ljumë të rjeti, sa e ljumë të rjeti, kur peshte gjithë këta njerës që po vinë edhe po të vizitë? Në jam bëllë që më respektojnë, e më vinë, e më vizitojnë, pëtëne. Ma mirë ma e knasë, ma s'kam ku me shku. Vetë jam qëtë. Pa, dyshim që nuk pëndiesh e vetëme. Pëvëlle e vetëne, gjithë më qëtë qike, kam kjo e martu në të borri vendjër Prishtin, edhe kjo në Gadesh, një pa që njëza. Në fakt, po, ne ju kemi treguar edhe audiencës për mesoris që zonja Sevdije, pas vdekjes së djalit dhe të burit, ka jetuar e vetme, por që e ka rritur një mbes dhe ka një vajzë të cilët jetojnë e ljarë kësaj. Por, gjithë të ditë të e ke pas të vetme. Përë, në gjithë ditën e vetme, që të rrisë, s'kam ku me shku, e vetme, ku me shku. Kuna mi azan dherën sëtë, ma mirë që të në shpiteme, për bije, për fleje, për që në vetë, për bajtë punë të vetë, shë me bëhe. A zëti ma ka folë, djolin zëti ma ka marën. A ty du të më kone knaqë, a pëse mërzit në anë, a i nuk mërzitët, në altë. Për shë ki me bëhe, du të me bëhe gajret njëri, du të me dalë, me hi, me fullë, me krejtë. Kuneti kam që të pori, djemë të kunetve. Zonja Sevdije e tregona paka shumë se njerëzit kanë shprej dëshiren, kanë bo kërkesat të ndryshme, që ti të jesh pjese e shtëpisë të moshuarve të Halil Kastrati, i cili ka shprej edhe vullnet për me ardhë dhe me të marrë me dërgu në atë shtëpi. Por, ju keni thonë që nuk largona nga shtëpia jam. Se keni thonë kështë? Ja, në për, këmë thonë, nuk dalë për kësaj shpije, se më sheli shpije në korë. Se më kanë thonë në dja par djetë për qështo. Thash, ja, për që dalë për shpijës, e më sheri shpijën e djallit, korë, ja. Korë qëto. Smaj me dalë. Sa me bëtë qëtaj? E zëti ma ka morën, kërkës ma ka mytër, veçaj në altë. Për qështo, qëtë qikë ma latë vëgëllë. Dëshiron të qëndrosh këto e t'i kujtoj shkrejt ato momentet që e kini kaluar së bashkët? Krejt, vëlla, krejt, sot tjetoj që tu me men t'i kam krejt në krybje që to. Sa ki me pa, edhe që qik t'ma dhe e kam edhe kje martuna në Prishtin, që shtu pëvjen edhe kje ka njere me gojlet e veta, me thmit vet,
që është të halë, s'ki, për zëti s'ki ku shkanë. A i të merë dhe qëta i ta merë shpirë të në monat. Po në nuk moj me lanë shpijen e me të halë. Ja, më se bazë. Këmë thonë në tek të i desë, djali temë, si jam sheli të jere. Ja. Nuk moj. Më se bazë. Me hangë me pi, shka të kamë hor, shka të kamë ri. Sa me bautaj. Këri tra rëgë që aty e sa më sve hje keq, pe marë. Halla, për, a, sot këna, këmë dorë me këtë qikën e malë dhe hajde në shkëm që aty hajde, se nuk dalën e kërkon, asë me shku më sa fera. Qëka të bënd ty kaq fort, një grua kaq e fort, me kaq vështërsi njëtë, me kaq humbjet më dhajat personeve të dashur? Qësh je kaq, një grua kaq e fort si ti? Tregona qësh do të me kun kaq e fort, ja, me kaq vështërsi? Ja, për, do të më bëhe fort, për kur s'po më nësh, s'po ki qare për e qitë për zemre. Pe shfry zemrën të s'ki qare, kur të mërzitësh. Se kur po më bjenë armen që shë kumë shtë jatë djallë në të hëgë, dritën e sënit, mi ka në qikën e madhe pa mëtër, këta ma latë vëgën që. Se një nani vetë me i ke rritur dy vajza. Vetë e kumë rritë, këta kone kam të martu, ne kumë pasë, a këta vetë e kumë rritë. Po shumë e po, zëti ka bo emër. Po flasim, për flasim për momentet e mira. I kemi rëfy momentet e vështira tuat, por vizitat e para, kur erdhen këtu, e keni hangër një iftar se bashku me personat të tjerë që kanë shprej vëllme? Po ta mërmenja, atërë jena kom në rësh. Qysh kaloven këtë iftarin që kanë qenë, njerëzit kanë pas qef me boj iftar së bashku me ty? Qysh undjeve ty, kur po vim po bojnë iftar me ty këtu? Jo, valla, me iftar me mu, vesh kur shtu më thirë, unë e shka, jede. Po tash që po vinë të tjere që po dojnë me të njoftë edhe me artë të njerëzit që i kanë pas tonë? E, po, ja, unë e sërbeze kanë, unë i prenaj, po ty pe krejtë. Unë nuk jam e asë që me zme desht ata. Unë kam qef kejtë mi desht me zemër. A valoj pa zemër si dubre, se dhe ta ju djek dishka që mi thonë unë e vëllas ju duhe, së kur me rehi ju vjenë. Kërki, iftarin e parë që ke bo me Agonin, në fakt kërkesa jo të ka qenë, po du me hongër që bapa për iftarë së bashkë me ty. Qka dën tjetër ti me të pruni, na? Valoj, kur gjaz duhe, heç. Ves du... A ka diçka që ty të mëngonje që dojnë me pas? Ves du laft mirë, edhe, lafi mirë të knasë zemrën. Se edhe gjithë kanë. A vëlloj e jelë në vjenë mësafer, në ashtë ta nuk e një, që se një një vëllot të unë i përbje fjolla. A i vjenë mësafer, dorë ka do të më bëhë, me asë, unë e jam e knaqët. Apo të bëjnë lafet mira, apo të knaqën gjithë këto vizita që po vizitë? Po, faleminirë, zëti ishë për bleftë, po vëlloj me fjollë të mira më presin, pashan lojnë, edhe unë e kam qefë mi pritë. Sa shumë njerës ka nërë dheri tash? Me ti një, sa ka në orë, që ta është? Prej që e kemi realizu story në netes bashku, sa? Me mojt me anona, i harraj, sa ka në orë dhe? Qatë shumë njerë që i ka në orë në fakt, zonje, se vdijem, kesh harru dhe mu, tha, e ti cila jetë, që shumë ke harru bre mu? Po plok, ma, me në përshkojnë ka mësë. Se më konë pak me erit jo. Nuk i faj, se prej ati momenti ka nërë shumë njerës kam pas qef me taku ftyrat ndryshme dhe haron. Qashto, la bebi, qashto për shazëtin, ha. Po edhe për mërzit, në të në pëhajt, me atë kas për shkujnë. Këto men janë, njerë. Po tash nuk pëtlajnë ti më mërzit, se po vinë shumë njerës. Në fakt, deri sa të pritum në ty, se ti nuk ishte në shtëpi, kishë nërë të shumë veturat të tjera, shumë njerës të tjerë që dëshironin me taku ty. Ta është pëtë lojnë asë prej shpis me dalë për mdoge të arë dhe të pa. Ja, mama, në pasha zëtin për shpije edhe me të pa në me arë, më arë se nuk dalë. Nuk e lojnë shpijen, se më sheli shpijen e vlotit kërë. Ja. Sonja Sevdije, një të rojmë jetë gjatë e shëndet. Amen. E ti që ndronë në shtëpine e djallit tënë. Amen. E që fshelum të është gjdo herë. Faleminire. Si gjdo shqiptar tjetër që ka shprej dëshirë për me ndimu në mënyrat e veta, edhe stafi i ATV-s e ka një dhuratë për ty. Kjo është dhuratë për i krejt ATV-s.
Edhe të falenderojnë shumë që e ke nda këtë histori së bashku me neve, një histori shumë prekë, se që ka prekë shumë zemra të çdo shqiptari kushdo që e ka dëgju. Unë të falenderoj për zemërsisht që ke qenë pjesë e ju. Edhe unë e fëpër, vallahu, jam e knaqët, jam. A i përshëndesim krejt shikuesit e studio sa. Hajde ti përshëndesim bashkë. I përshëndesim shikuesit e studio sa. Tani e bashkë. Përshëndetje shikuesit e studio sa. Faleminderit shumë. Faleminderit, i përshëndetmi krejt shka e na që to bashkari edhe që më kanar këta miqasi. Zëti është përpleft, Allah ju rujt që tërsen. Edhe njëherë shumë faleminderit për kohën. Adelina, ne me kaq po e përfundojmë këtë lidhje direkt nga shtëpia e zonjës Tevdije, e cila tashmë është një grua që jeton e vetme, por një grua shumë e fortë, me një histori shumë prekëse. Faleminderit Blendina shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Falenderoj edhe zonjën Tevdije prej anës time, dhe faleminderit prej saj që na ka besuar neve këtë rrëfim. Faleminderit Adelina. Mirupafshim Blendina, faleminderit edhe një herë. Pra këto janë gratë shqiptare dashur.